ndërdarjo pro apo kundër adoptimit të fëmijëve në një çift homoseksual? Po natyrisht po. Un jam po, por jo për në Shqipëri. Pra ti do të vazhdosh jetën tënde jashtë, Dario? Po, nëse, sepse unë jam, e kam thënë dhe e them që Shqipëria nuk ka për të ndryshuar kur atë të jetë aq larg dhe aq e hapur sa që një familje gay apo trans apo lesbike të krijoj një familje. Po nëse të gjithë ikni jashtë, Dario, kush do e bëjë ndryshimin nga ju? Kuptoj, po unë flas personalisht, sepse kur neve këtu po shohim që fëmijët me një çift normal, femër, mashkull, po çmend dhe dita ditës imagjinojnë neve që do adoptojnë fëmijë. Arber? Jo, jo, unë jam pro edhe asë nuk diskutohet. Do më thonë edhe shkencërisht është e vërtetuar, po s'kem nevojë këtu të flasim për shkencë, po e kemi e praktikën për shteteve tjera të cilët e kanë të drejtën e adoptimit edhe të gjithë fëmijët janë që zhduhet me qenë.